Po kthehesh Kanadeti në darkë dhe në vilë, quhet lagja vilë, po nxjeshin ca shokë mia dhe vajta të ndaja ma futu me Kaçavit. Me se të godita? Me Kaçavit besoj, nuk e di, me diçka kish konë, si se pash fiks. Po? Edhe ka ishte zërë, unë vajta të ndaja. Kush ishte me ty? Nisha me shokë të tjerë. Po viktima, Lidhje fare. po viktima premtimin, çfarë njohje ke ti me të dhe pse u bë pjesë e kësaj Ai qenie ishte jetën? atje, unë ka vajtë më vonë, ishin atje, ata. Simbas informacioneve jo zyrtare, unë di që ishin edhe një grup tjetër, ishin 3 nga Vllora dhe 1 nga Borshi. Po, ata nga Vlorë, ata më godit edhe mua. Ai nga Vllora? Po, Më të fort ishin ata? Më të fort ishin ata? ishin më të shkafët, ishin përgatitur. Ishin më të përgatitur, a? Si ndihesh sot? Mirë jam. I kam parë, po jo... Po Borshoti? Po shqetin po më kam një orë. E ke aty patriot? Po, Ti je nga Borshi? po, Ti je Redinoli? Redinelli. Redineli. Ambulanca vonoj të vinte në... S'ka marrë në ambulancë, pare. Ka thënë mik rastishëm që si shkaloi direkt. Di fare, Lajmërohet ambulanca, apo s'kishin? di fare. Çfarë mbani mend nga konflikti? Nuk isha në konflikt, unë po qikoja, po ziheshin këta, po ka dhe rastisht. Pasha të shokën vajta të ndaja, në gjotën direkt, nuk e kuptova me qa, me Kaçavit. Se kuptova qa ishte. Edhe ai viktima është goditur me Kaçavit apo me thik? Nuk e di, kur vajta unë ishte në shesht ai. Kur vajte pe gjak në rrugë kështu? Gjak? Po gjak, pash për momenti se dhe ersire dhe vetë nga goditin në kuptova fare. Do me thënë sherri është kot, banal, apo ka pas në një Nuk e kam arsye? iden fare, se di fare. Po.